Qiameti, Qiameti Ismail Bey, Qiameti. I shkundi brekë shejtani i bëri ja. E, po tani, është në koha, se dhe ti si punë e këtyre. E, të erdi a bitur në këto momenti jo, shejtani i shkundi ato. Dihet në këto ditë i shkundi shejtani. Kujt ja mori mendja që do plaste në jug, se ishin prehur gjithë për në veri. Po se kështu është puna. Sa ishte Berisha në pushtet, plaste në veri. Erdi Rama me jugën, i plasi jugut. Po. Zdim nga t'jam bëjmë. Qeveria nuk ishte gati se i kishin drejtu makinat për nga Shkodra. Edhe nga që si kthenin, do t'ponuan pak për një jugë. Më falë pak se arruam gjë më tërtishme. Mi mbrëma e përshëndirim se vini sot në Qathuk du në Agon. E, që në? E, që t'jere vërdet, vajza. Jeni real, vajza. Nuk se më potishit nga jugi. Qupe gjirokasës, di që bëtë ande. Kanë 6 ditë pa drita, po i skuqin vezët me këshu, me qymyr. Ora ti vef me qymyr, thot. A, që diri aty shko në gjirokasës. Et nga gjeti. Taksi rati ma, mese do vnas pak. Po fjeri, ku e kishte pas fjeri gjitha tuj? Po të rriku, po të rriku. Nuk e ka fjeri. E ka në male dhe andegje e derdhe në fjerë të tërë. Cëriku, cëriku ato që i lajnë me lavashu. Top. Vajza, këtë ndi juaj shpetë se... Ajde shpetë se do filojnë se... Vajza, nuk ku duhet të flasësht të ditë për përmbytjet. Triti, vajza. Slonza! E dim që... Vajza dhe fatë kanë përgatitur një numër të ri. Një numër koreografik të ri, për i thash... Ta hegjësht nja televizjen e kokët këshu. Do të ambajnë... Tre mujtë, desa të marrën fund që është orit, do të ty gërcim do jetë, oke? Deri kur të shpallë kjo taj bashkit Tironës. Dhe misë një gjëshori a zjedet. Pra, mi njërua në faktë situata në pjesë mirë të jugut Qipërisë është e nderë, është e lagur, është e mbi lagur, është i qullur fare. I dashur kolegë, ke dy mendime të kundur ta brënda një mendimi. O është e nderë, o është e lagur. Kur është e lagur, është e nderë dhe pjerë. Jo, e ke të gjuar, i kam nderur robat? Jo, e nderur. E nderë, më thënë është alarmant, është kaotike. Më përqyën ato ushtria që ishin 5 ushtar në një varkë që se ngisnin dot. Pa përse që kara? Kishin të 5... Njoni lopatë në zhut, njoni dëngë zhut. Uro, dhe vjetë. Po ushtria, po një motor, një fori bord dhe shkon dhe atyshe. 6 ushtarë me rema duen 4 vjetë shkojnë dhe e ke shpia njërë. Nese, gjithësësi. Ju më larkë se mbrëm dhe parmbrëm në fakt në sekretarin të telefonike, kanë arë disa telefonata, vajza. Ne shkëputëm nja 2, 3, 4 për tyre, që kërkujnë ndimë është të tri. Po mi si ka mundësi, oke, unë i falenurin e shmase, u përpojtja, dhe më thënë, pas një rezimeve të flisja me organet kompetente, me njojë që kisha, që ato të maronin një punë, po. Pse nuk ka në këto ditë të vështira një numër fix nga shteti që telefonon? I kanë rënë, si është përgjith njëri, edhe kanë marë ty. Një pak telefonatat e në audio, ndi gjithë. Jam i fjallë nga shtati Qerven në komunës Praku, të fjerit. Jemi përmbytur, jemi të rësuar së të shpit. I lutem nëse mundeni të vini sa më parë, se jemi keq fare, jemi të rësuar. Vini njerë që nga skuminit të rikë, nga dalë nga strahë. Skuminit e jemi shtëpi tona lagjës në mërëtrej të rikë, jemi në rezikë. Shikoni dhe verifikoni, me arin masë për ne. Vetëm Vlora dhe Fjeri, po të rikë. Për vota vim për të rikë, për shumë nuk vim. Kërkojmë ndim se jemi në rezikë të masë me fëmit ta në levan të Fjeri. Ju lutëm nga minin telefon të kontantoj me diska që të nëndimojnë. Janica po dela koma, ka prurje të mdaja lumin dhe rezikojnë shpit për të mbytje. Ju lutëm me selajmin e përcinin Agon Senës, bëjeni sa më parë, sepse ka shumë problem për zhvillin e lumin Janica. Ha? Nino, si ka mundësi? Ne kemi lajmua në çdo instancë që të vinë ndihma urgjente. Ajo punë është kry, po problemi është këtu, domethënë, në fakt jo lloj përmbytje ishte çike pa parashikueshme për momentin, kupton, prurjet e lumeve etj. Nuk po flas jemi ne shkaktarë kryesor. Që nga erozioni, prerja e pyjeve se do ta paguajmë vit pas viti atë punë. Po ja pse ti je shqiptar? Se un jam kështu gjysëm pak nga biset. Ti je gërk, o shqiptar që s'more vesh
Se është e paparashikuar. Po. Ka 4 ditë që pieshi nuk pushon. Ça pret të ndodhi? Të të thajnë rroba të ten. Nëse jo. Dynjaja me shi. Çiko, kshu përmbytje ka Italia, ka Franca, ka Spanja, kanë gjithë vënë, kupton? E peçu zverdh vjosa dhe usumi? Po. Çombi non? Jo. Nëse pyetja është, më thënë, shtabi emergjencës si funksionoi, si as funksionoi, nuk dua të bëj politikë ta demonizoj situatën. Po, nuk mund të rritë do të shi pa pytu kush të shuria këndë janë të nejlajt. Where is my love? Oh, where is my love? Që është vajza kënga e koronës e shajo? Ja, where is the love? Where is the love? Where is the love? E di, your love, që boni? Dori sot që gjitha e gjungjë është 2 metra gjithë. Stop, e kishtë druko varë? Pa, e kam një rakë madhë. Edhe foli qartë e pasër. Qa tha? Për korupcionin. Oh. Au. Kuna ha e kuna kru ky. Ne na dhëm këtu, ai na krunke koma. Shumë bukur. Kuna kune. Të thëm bre, të thëm bre. Çik më lart. Ke gjuri. Te pulpa, te pulpa. Okej, bukur. Dije pak foli qartë pasu sot për korrupcionin. Dhe di çfarë tha? A di çfarë tha? I nguli. Ka bërë një sajt që online. Sajt online. Këngjeni duke ndërtuar online gjithë gjonat. O online o pan më mirë, gjasi gjotje. Ha. Se magari su që desë se s'kemi internet. Ose këshu qërë bëhet, apo... Fan gulin që ati! Ndje pak se shfa sot. Fa një gjë që ju nuk e dini, vajza. I vuri pikat për mbishë? Kush ka një aparat celular, ka një armë në dorë. Jetën o kuletën. Pele kë shpejt. Provo të shkosh ke banka, të krapisës... O, jo, falë, dhe je, unë e plani këtu, se më do një barku profit. A, të shia mirë, gjë. Shko ke banka, të krapisës, për këtë dhe se më ke më njahë muaj sot? Më njahë me një... Shikët t'ikët... Një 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 pak, një një. Nëse keni ndorë një aparat telefonit celular, nga sot keni ndorë për mes këti aparati një armë për ta luftuar konkretisht korupcionin së bashku me në. Mendimin tuaj, kemi vendosur para ligjit mbi 100 zyrtar të korruptuar, po të shikojmë ku ishin, kemi bërë shumë. Numri imi telefonit është 069-20-99-410 dhe është gjithni i hapur për mesajët tuaja. Më falj, ti ma krahason, ma krahason njëshin me njëshin e vjetër? Pa i të përgjishin telefon më zëtërit. A i skalon vitri 8 vjetë mandat pa maquë mesajin. Qatë? Gjenë gëzuar një njëri. Gëzuar gjenë tjanë. Por... Edhe kë ka për ta qurë ty. Qoj mesaj. Gëzuar! Qoj mesaj të i kur të të si ati avokatit. Nese, është njëta qasje, të më thëtë kush online, kush me numër cellularit, vetën personal, ta duat luftojnë korupcionin. 20-99-410. Lere, Ivo, është mërë. Se pikërisht sot në këte emergjensë ka ishte madhe shqiptare, ku, më thënë, kjoj bordi emergjensës, më thënë, komisioni si kuqesh kjoj emergjensës, duhet të funksionohet në mënyrë të të meshme. Kura i qenë mjetë duhet kishe marë helikopterin kishe shkute në zonat e jugut, doli sot. A e dipse? Të vishte qizmet. A e dipse doli sot të grishë për korupcionit di? E di unë. Që mos të thotë pasaj që zduat jem qëndër të vëmëndjes. Jo, i dashur. Sepse ndodhja e që kishim frik, uroj që të mos agravot thedhe më thedhe. Janë një 4 eurodeputet francesë. Deputet apo eurodeputet? Eurodeputet, zemra, që janë në parlamentin europiana. Francesë, ha? Që kanë foto? Edhe këta kanë shkruar në mes të tjereve që Shqipëria është një vënd problematik i korupcionit. Në marë që pleshtat. Ka një nivel të lartë korupcioni. Në marë që pleshtat. Të trafiku të drogës dhe prostitucionit, që është bazës e gjitha Shqipëria. Pa, pa. Tisni tjetoni Shqipëri, po si jetoni dot, ha? Në mes të tjera dhe ato citojnë sakt e pasë që e dini sa para mineruar, e dini sa para i kanë ardhë Shqipëris nga bëjeja që nga 2010? Sa kanë ardhë? 622.2 milion euro! Për kokë të plakës, kokë rënë e lepës e kanë futë në qëtë. Ja, ja, e kanë marrë atë e që kanë qenë bardosha, bo, nese. Një pak, të rutëm regjia, më një më pak. Kjo është, e? Po. Mocioni e rëdëpëtetë me më dhënë argumentin kërësor, nuk për të në qistë gjithin atë draftin. Shqipëria vua nga probleme seriose të korupcionit dhe është në qëndër shumë e forma, në qëndër shumë e forma trafikut. Droga, prostitucioni e tjetër. Pa, këto dinë shumë të francesë. Pa, dinë ato dinë se kanë raporte. Nërsa pjesa tjetër është negociatë për ndërsimi në bëhet Shqipëris të ndalen me një... Në kanë zili. Se kemi qeverisin më të mirë në Europë. Ja ka hedhë torën qafë Angela Merkel. Ja ka hedhë në njëri piktyre Angela Merkel. Po selfie Angela Merkel me në njëri nga këto. Asë njëri.
O zemër, veç vazhdo. Ska po Angela Merkel me asjoni se kanë menë ke punë ato. Zemra ime, veç vazhdo. Ke buzët qurë dhe me Angela Merkel. Me papagal, me rinoceront, me hipopotam, veç vazhdo. Veç vazhdo. E ke bërë Shqipërinë qendër korrupsioni, bëj edhe Europën qendër korrupsioni. Nëse pra, prandaj njëri goshës tjetri pa të kohë sot, sepse është ky mocioni eurodeputetët francezë duan ta shpëndajnë në gjithë Europën të bëjnë një referendum të madh nëse duhet pranuar po apo jo Shqipëria. Dhe bukuri dhe i dashur yt tha, po flasin për korrupsionin e që ta morin veç ato, pastaj po shkojnë në jug. Më fal, pse do t'ja heqësh Europës kënaqësinë që t'na ketë ne brenda? Do të themi në pas pak për folur për një skandal, një skandal të tmerrshëm në mundin shqiptare. Më ngrive gjallë thash se porosita akullore, ha. Skandal, ha, skandal. Skandal në mundin shqiptare. Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.